Mirë mbrëma shikues të emisionit Këshia Show, mirë se erdhët në emisionin tuaj dhe të unin Këshia Show. Faleminderit këngëtarit tuaj të mrekullueshëm Gens Lega që sonte e kemi prezant. Dorë të gjitje për Gencin dhe orkestrin e tij. Por faleminderit edhe atyre që mësojnë realizimin e këtij emisioni, janë sponsorët tonë, është Dekor Tropical me këtë lula, me këtë ambient fantastik që e ka zbukuruar me këtë lula të mrekullueshme. Përndryshe Dekor Tropical gjendet në Ferizaj, faleminderit shumë Aliut. Dorë të gjitje sigurisht. Është kompania AMO, që gjeneron në Gllarir të Klinjës, përndryshe është prodhën vendor dhe është kompania e parë në Kosovë që prodhon si ëmbëlsira dhe të gjitha llojet e ëmbëlsirave vijnë edhe në për marketet e tyre, si edhe në marketet e Kosovë, por veçanërisht në marketet Dora Market. Dora Turkitje, sigurisht. Është çiko Kosova që klimat më të mira dhe më të lira për të freskuar në këtë ditë vere e gjeni tek çiko Kosova. Shkoni vizitoni në fanpage-in e tij në Facebook. Faleminderit shumë edhe çiko Kosovës. Cila është kësa grupa e që ka regulluar skenografin tonë të mrekullueshme edhe që gjendet në Prizren me lokale fizikisht. Faleminderit shumë Gjevdet Kaposhi, Duart të Gitje, nëse do një pak edhe për. Para se me fillu, sonte kam një temë shumë interesante, normalisht të ndjeshme. I bëj apel gjithë atyre që e shohin emisionin Këshia Show, veçanërisht shikuesve tonë, që ky emision, por sigurisht edhe emisionet tjera në Kosovë, nuk janë mi përqa shqiptar, por janë mi bashku. Duart të Gitje për shqiptar dhe shqiptarin. Sonte do të lasmi për zjarët. E dini në epizodin e parë të sezonit të ri të emisionit Këshia Show, e kom pas një falendrim të veçantë për zjarfiksat, e kom bo me qëllim për arsye se sonte do të flasim për zjarrat dhe sonte kemi përzier mysafir zjarfiksat e Ferizajit. Dorë të gjitje për zjarfiksat e Ferizajit para se me sonte konkretisht do të flasim me komandantin e zjarfiksave të Ferizajit që është Zymyr Krasniqi dhe zëvendës komandantin jeton Avdiju me 5 me dorë të gjitje. Hajde. Faleminderit. Faleminderit shumë qartë. Duart të gjitë edhe një herë më e fortë. Mirëmbrëma Misër, faleminderit shumë qartë. Mirëmbrëma Misër, vetëm intervuar sa drejt. Faleminderit që jeni edhe ti jetan. Faleminderit ju vetëm. Pas një orë fresh sonte, as nuk jeni të njerëz sigurojnë as. Më lejeni të prezantohem, sa drejt un jam Zymyr Krasniqi, vim nga shërbimi Zjarfix, njësisë profesionale Ferizaj. Përndryshe komandant? Komandant i Zjarfiksave. Jam jetën Avdiju, zëvendës komandant në shërbimin e zjarfikës dhe shpëtimit në Ferizaj. Sigurisht. Duart të gjitë edhe një herë për... One, je ku falendruar në epizodin e portë i sezonit edhe ku më thonë thash që me dorsman ashtë e kanë kolë që gjithë, por ata që i kanë fikë zjarët, veçanërisht në kaprevolla që ka po zjarët, tja zakonë shme janë zjarfikës ato. Shumë edhe për këto meritoni, jo vishë duart të gjitë, po meritoni shumë qka. Faleminderit shumë. Faleminderit për juve që në çdo kohë, në çdo moment, në çdo situatë jeni me qytetarët e Kosovës. Shumë faleminderit Sadre. Unë e shfrytëzoj rastin të falenderoj ty, po edhe pranë qytetarëve. Të hapni pak a shumë njohuri rreth zjarrit. Sigurisht. Punë dhe angazhimet tona që kemi shërbim zjarfix dhe gjithçka që sillet rreth zjarrit dhe rrezikeve të zjarrit. Edhe pse me rruga nuk jeni bashmin, do më ngus fillim. Do ta lëmë ata pak si. Ju jeni ata që i fikni zjarrit, po qeveria ju ka koll me rruga. Do ta lëmë ata pak më vonë na. Momente që bjeni zjarë... Po jo, përse, për shambull, me rruga ju jini, dhe më thonë, nuk jini heroj, ndërsa me punë jini heroj. Sadre, ndëgjo, është një thonë një kështu edhe di që zdo në gjësi, zdo zjarëfik se ka për mërëna shpirtit. Momente që bjeni zjarë, na nuk mendojnë për poga, ose ta ona. Është e vërtet. Na gjithë më mendojnë qësh me arritë suksesin, qësh qëtëtarit mi afru siguri, mi kalu ato. Momente që dalmi në qësion, për shumë realisht, edhe ato brenga, na brengosim e të modhe. Po si ka le kjo virë, komandanta, jetarë, cili dëni? Kjo verë ka qenë shumë nga kune për zjarfikësit, sepse ka pas intervenime të shumëta. Zakonisht kemi pas zjarre fushore dhe malore, të cilat nga ka ngarku shumë për arsye se numri zjarfikësit në komunën e Ferizajit është shumë i vogël, dhe kemi pas shpesh raste kur kemi thirrur zjarfikësit edhe nga shtëpitë e tyre. Për arsye sepse kemi mbetur pa zjarfikës, ndërsa intervenime kemi pas shumë. Kemi pas raste kur kemi pas deri në 18 intervenime brenda 24 orëve. Kështu që na është dashur të thrasim për shtëpisë, e kemi bërë të pamundur për të shpëtuar shtëpitë dhe të mirat materiale. Domthonë zjarri ka pasur shumë, veçanërisht ka pjesa ka prevolla nëse zgaboj. Po, vetëm muaji i gusht i kanë afro 200 intervenime deri tash, deri sot. Po pse po ndonë pak si me humor, kështu vetë fillon bile thash, a e gjuni për llogën juaj, a e kallni si na? Sa drejt gjithmonë... Si në shqiptarët ja kemë zanot me kohë për lukë. Faj është jetë mirë për shaktar kresur, i zjarë është vetë faktori njeri. Dëmëdhëm piromonët, ata që e njëzin zjarën. Dore njeri të është aje që e njëzin zjarën,
realisht zjarrin në fillim janë vogla, po me kalimin e kohës imprevoll, si ka qenë atje. Komandant, për gjithë ata që e shohin emisionin tonë Koçia Show, çka kishim ju thonë atyre që e ndezin zjarrin, veçanërisht ata pa dosh me i ofendu ata që domethënë e bojnë kur e fshirjen e grurve, pas asaj i kallën ato farfusha të vjetra. Sa drejna munu me në gjitha format e tona, edhe përmes faqeve të ndryshme të rrjeteve sociale, po përmes faqeve tona që kemi, nganjëherë i fokusojmë edhe organizmat e gjallë që kena pështu nga zjarët e qiesmi jashtë jo. E di, keni një moment interesant që ma vuk kena me fuqba. Janë disa momente që realisht ai qytetar që ka bën ato më pendu. Jemi munduar përmes komunës me përmes fletushave ndryshme me administratorin e fshatit, munohemi. Mirë po, nganjëherë nuk po mundoshmi kontrollu gjitha punë që përna ndollë në teren, sepse shërbimi zjarëfikse ka një kapacitet mjaft të ullët, dikun jemi 25 zjarëfikse profesional, po falë falimderit komunës që kemi një shoqat që në asiston, se për ndryshme me zjarë që kena posë këtë sezon, edhe sezonat e tjera, me të vërtetur shqirë. Dyqysh ju ju kalon pa ofendimeve, ju kalon dyqysh si vetë burë, si shkret dyqysh. Asini me ata, asini me këta, kush është menaxhent, menaxhim kujtimi. Sotu si unështi pa definu mende, kërkesat e tuana për mes sindikatës kanë qenë gjithmonë të rregullta. E di që keni post protesta e? Ka post protesta gjithë shka realisht që nga marsi i vitit kalum na edhe nga rrezikshmëria i miliardit. I shodhë ata është parazidhe, në është ta bombë, bile në sensi këta parazidhe e kanë zanot. Mi zgjidh do probleme. Mi rrit do rruga e do shumë. Shumë e vërtet, po nga njerë kutisht menaxhim, nga njerë i haron e otornat duke logaritë që nuk e kini staft mirë të zjarëfiksav, e kini munges, nuk i ato mjetë, nuk i resurse njëzore që është me mbullu, sepse qytetari është viktim këtë rast, a i kërkon ndim. Kër a i kërkon ndim, na me gjitha kapacitet, gjitha mundësit, që është thalë zavensi, kemi kërkon ndim ka shpia one, jo vetëm kolektemi këto, po gjithë servisat ku do që janë Kosovë, i falenderim me të malë, sepse kemi një grupë që i shumë i zjarët, që i apin maksimum, i apin vetëm që qytetari të jetë rahat. Mirë po, rrezikshmërinë e keni maksimale, ndërsa rrezikshmërinë në punë, domethënë shtesat e rrezikshmërisë nuk keni hiç. Shtesat e rrezikshmërisë janë larguar prej vitit të kaluar, nga marsi i vitit të kaluar. Na tash e keni pa jo nëpër media kur ministri i shëndetësisë bën apel që të largohen nga temperaturat këto kolegë, këto fytyrat e kolegëve këtu që i shoh, që realisht jam në gjësi aty në imit përbashkët. Është mjaft vështirë mi përballu, mirë po për neve kena mbet, nuk po di ç'më thon. Kemi mesin një top në gjujtë. Êshtë të vërtit që gjatë verës, për shemë të bëjnë apel që mu largu prej temperaturat lartë, ndërsa ju bashkë gjatë verës jenë temperaturat matë lartë që existë. Ashtu ka qenë nga Ministria Shëndetësisë, na i keni marrë edhe i mollat që i shumi, mi po qysh mi thonë zjarëfishë në spedalë në zjarë. Për neve pak e hisë janë të kujdesën, dorë zotit dhe disume një disë se kështu nuk ka vjetë. Në zjarë, ju veç pa ofendime dhe qenë e mi cëvë, dikuj nga përjëtëshin, burë hadje me hekë, bja burë, se kënë duhet përshkak se kam besem të jo, sigurisht. Zjarëfikset bëjnë punë prej më të ndryshmeve, duke filluar prej zjarëve, aksidenteve të komunikacionit, heqen e koshve në për puse, në për dronit të ndryshëm, edhe largimin e njerëzve nga lifti që mbesin me orë, me minutat të tërë, kanë edhe me orë, s'ka kusht të jekë, shkojnë zjarëfikset të jekëm, nuk kemi bërë, nuk ka punë që nuk e bëjmë. A e keni kompetensë ju një tërë me po ju? Jo, nuk kemi kompetensë për këtë, nuk kemi një trajnime për largimin njerëzve nga lifti, por ne i bëjmë. Ne e bëjmë të pamundën vetëm për të shpëtuar njerëzve. Qka realisht është kompetensë e zjarëfiksa dëmonë me bo? Qëla punë, për shambull, zjarët, dëmonë, mindimu njerëzve kur kërë dishka me ujë? Tash në këtë kone fundit, edhe nasi shërbim zjarëfiks, ime modernizu me shtetë evropiane, gjithë shka që është në mirë në qytetarë, nëse dhe dikuj kemi dhënë ndim me zbrit nga shkollë, së kena posë rrasë që edhe të moshurat i kena zbrit nga shkollë, se tash e rinia nuk e kemi në për objekte, janë mundu që edhe asoj me dhënë ndim. Qa ka nevoj zjarëfikët me ato mundësi që kemi, mire s'paku fizikisht, jemi pranë të ne. Po jetëm i shkollë e kësirë ose kërë e thirin që tash marën edhe për qenë, a? Po, kemi i shkollë edhe kemi pasra se gjarëprenje, bletë kanë një njerit në borë, me kanë thirë, me largu, shumë punë të ndryshme. Zjarëfikse të bëjnë punë më të ndryshme për gjitha institucionet e tjera. E ki një rast interesanti, jetëm para se me kalu se dhe komandon të i koshë shumërë, se sigurisht. E ki një rast kër i ke pështu bobe bine se s'ga bëjmë me një pusejt kanalizimit? Pusejt të kanalizimit, ka qenë një rast shumë e ranë për mu, edhe ka i njëri aty të apastroj posejtën e kanalizimit, ka qenë diku rrëth 5 metra të lësia saj, edhe ka pas dherët vazhdushme të kanalizimit në atë posejtë. Ka qenë blokuar, edhe aty e njëru gazar shumë, personi që ka i mbranda, e ka u bedien.
Pastaj ka hi djali i tij për ta larguar tatin, por edhe ai ka humbur kontrollin. Vetë e ka pas, po kontroll s'ka pas. Edhe na ka thirrë neve Zafeksit, kemi shku në vendin e ngjarjes, e kemi po që është një rast shumë i rëndë dhe shumë prekës. Detyra e Zafeksit është kur ka kësi raste, ku ka kur rrezikohet Zafeksi, është detyra e tij ta vendosë aparatin e frymarrjes. Për arsye për të marrë oksigjen, sepse aty ka qenë mungesë oksigjeni, për shkak të lirimit të gazrave të ndryshëm. Edhe nuk na ka zonë me hi me aparat, se ka qenë vrima shumë e vogël, jam detyru me hi pa aparat frymarrjes, edhe e kom zërë djallin sip, së pari herë, tani babaj ka qenë pa vedije. Jam detyru me lidhë me litarë, edhe pse kalenizimi u delë i tërin trupin tim, tuk e vidhë pe kogës e të pushtë. Edhe kam zërë, edhe atë e kam marrë spitali, të dhe të falë zëtit janë gjallë. Bravo, dhe të vidje, sigurisht. Komandant, për jo keni posë në e rast, kështu dhe specifisht? Pa që 23 vjetë përvoj punës, sa drejtë të li rast e kemi. Janë shumë rast të ndjeshme, realisht, nga njëherë është mirë me nëzirë prej shpirtit me qitën. Unë një rast që muj me cekë që ka qenë me një puset, dikun 19 metra, në atë kohë që isha zjarë fiks. Edhe rreziku permanent që jemi dhënë gjitha mekanizmat, jemi dashur më futë poshtë. Nuk kemi menduar që të ta nxjerrim gjallë. Ka pasur rast edhe kur vini poshtë. Ka qenë një gjinisë femërore, ka rënë mëngjes pa dashje ose nuk po e dim atë rast. E kemi nxjerrë, nuk kemi menduar që pështon gjallë, mirë po ka pështu. Domethënë ka raste të ndryshme, mirë po kënaqësia më e madhe është kur na shpëtojmë diçka. Realisht kur kemi domën të mëdha dhe kthejmë shpinën edhe për neve është thirr. Ka ose për shembull kur i thirrë atë trajtorin ose sa nuk është. Mirë, po falni. Po është ju djegni zjarr pranë lokalet. A kish pas mundësi varë me shpik? E po është kamionë e zjarë fekse, lajmërun me rastën e kina pa, bunim me shpik e shpina, ju lutëm, ju lutëm, veç pa pashmet, ju lutëm. Po, ma shpejt, komandant. Sa trenerën për një program relaxus të, nuk po di që ka ndua dhe ki kontenjerë, po... Ka përmenoj që kamerën qërë të komandant, po është të mundu që ndua me ere. Po se në ndua dhe, po na... Betura në zëtë që s'ka posë kur gjëtë dhe mundu shka të organizune, po që ndua. Na fati që jemi konë me... Po këtu shumë banur edhe kolën, zakonisht kontenjerën... Fati që në kemë me kamion këtu e ti që lupën dim Prishtinës, pështu që mështë me thirë, mështë me thirë Prishtinën, rralisht ka konë një kontenjerë, mi po kanë qenë opisha të ofër. Zjarfikisit e nalën se kamioni ishtë pregatit. Oshtë sërmu se gjithka në regull. Shpresej mësë me pas. Asko i gjanë. Që me vëndullë në sërë? Po, që ati bëjsh? Fati që ishme edhe na. Pari, ta? Zjarfikisit. Parim dire shumë që gjithmonë jenë në dispozicionin të. Në vjen kërë se pak. Këtë gjona ndodhe, për nuk besoj që ke një stimulim di shka kjo. Një, është për kohë të bëj me stimulim, këtu verë njeri bu, se ta ku ishi a pusht, të kanë qatë kontinjer,
E këtu banojnë shumë njerëz, edhe realisht e kollën, domthonë her pasherë tash në lugë. Jo rastisht tash fillim e kalli për lugën si na. Po. Unë po shoqëtorin stresuar realisht edhe zërfisat kanë këtu na jemi me kamion sulmues, me gjitha pajisjet dhe mjetet, ashtu është dorë, me orë sot në mision, edhe për fatu që thënë Prishtinën. Do të gjitë për zërfisat këtu, falëndeshëm. Skenën pak jashtë milion me Gens Ligës këngëtorit të mrekullueshëm se edhe na lidh burrat në intervenim. Po, pak, po, pak. Skena për Gensin, falëndeshëm. Kem ty vash, lullen për qafi Si zan malien, trupin si selvi Syrin zjarë kem, buzen si qershi Hajt mi dhe flako me i mali tim Drenën da filen bullu me ves E në këtë natë pagim E putjen të ande po e pres Për erin e tim do të qesh qetësi E do të shkryem në dashuri E eja të pres me padurim O të jetojmë sa jemi të ri E kujtoj me ma njetë në agi A do t'kem t'y vash lullen për qafi Si zan malie, të rupin si selvi Syrin zjarë ke, buzen si qërshi Hajt mi dhe flako moj malitim Dërën nda filim bullu me ves E në këtë natë pagim E putjen të ande po e pres Për erin e tim do të qesh qetësi Do të shkryem në dashuri E jatë pres me padurim O të jetojmë sa jemi të ri Dhe flako moj malitim Dërën e da file mbullu me ves E në këtë nat pagim E putjen të ande po e pres Për erin e tim do të gjesh qetësi Do të shkryem në dashurim E jatë pres me padurim O të jetojmë sa jemi tri Kisha pos dëshirë Besoj Gjezi është në kombë Thallë e kamermunë jam Valjuni, dusti jam Miku jam i kamëtshëm Me një kongë nështë ta super nona Po. Kallë më i kallë e moli, po po mërë të ndjohën, ka pa? Po si janë zjarë vikësat? Me kallë dhe kallë, veç, ja me shkym, ne shkym, vi. Hajde. Me kallë dhe me shkym, ju. Po, hajde, kallë më i kallë e moli. E kallë më i kallë e molin, o mërë të në nëna dialin. E kallë më i kallë e molin, e mërë të në nëna dialin. E mali nuk po kallët, e vali ajo të sfonalet. E mali nuk po kallët, o zjarë vikësat Bravo Gjerz, bravo Gjerz, faleminderit shumë Gjerzi. Komando, shumë komandant. Pas një intervenimit vogël që ke, për ne është i vogël, se për shtetarë është i madhë, konga u shpirti dhe qëtësia shpirtërore e njerëzve. Kallëm i kallëm molin, a? Realisht, po. Mas ju patëm ju vëktu se këtë kongë na nuk e knujmë vishë kur të kemë gjarë fiksa, ta dhe që sigurume që jemë sigurt, edhe e ka knu Gjerzi. Gjithmoni është dorë zoti, është edhe një literaturë thuhet. Kush është ai që runë qëndronë Maj pregatit në e zjarën. Vetë pranari i objekje që është maj pregatit se zjarë fiksat. Nëse mirën gjitha masat adekate, për mbrojtin nga zjarë, e realisht të zjarët këshin me qenë matë vogla. Sigurisht. Besë që me kalimin e kohës do të vizizohë me qytetarë, edhe nuk do të kemi kësi rastet ti, dhe se këtë kontenjer i thjesht që unë për marë sërjo zishtë që ka qenë,
Jam shumë i mirë, po ka qenë se rezervisht komandant. Po ka qenë seriozisht, mirë, po nga zgjorët e vogla. Te diçka ai bëjmë kanë erë në mendë, do kamera po i kallëzojmë. Kishmi kallëzuar. Nuk e po, sa ti qishin edhe pishat, po nga zgjorri vogël në një mollë. Sigurisht. Edhe duhet çështojmë. Po. Jeton, do të kalojmë edhe tani pikë shumë interesante, domethënë me shpjegun njerëzit se kemi pas raste edhe kur këtë bëmbula te gozët apo buca te gozët nuk kanë ditë më i përdorur si duhet që të tort, të gësuesë edhe herpasherë, ju herpasherë por realisht shumë shpesh ka pas edhe fatkeqësi. Kemi rastin edhe tek kafici që ka ndonë në Ferizaj për bolë Viva Fresh, të është steakhouse, ka pos fatkesisht unë bje jetë, edhe kësha pos dëshirë pak pika shkur ta më nëjë spiku se si me përduru, më ndenë nëse monësh edhe me demonstru live në emision. Po, zakonisht buzat e gazet janë të rëzikshme për njerës, do të pa tjetër të kenë njerëzit një uri lidhër me tu, do të bë atesi tyne, për arsye se ato mund të kenë rrjedhje të gazet, dhe në momentin që është bushur dhoma me gaz, në momentin që prizma kollët, atëherë mund të vijë edhe shpërthimi i zjarrit. Do të thonë nëse mushët ke dhoma me gaz, si ta kolbi dritën na e eksplodon, nuk ka të bëjë me zjarr. Jo. Vetëm një shkëndijë mjafton asojna edhe për të shpërthyer. Shpërthimi është mjaft i ashpër, saqë mund të hudhë dritorët nga dhoma ku është buca e gazit. A mund është me demonstruar dhe live në shta bucën e kam të sirë? Po, pa problem. A që kujta, ose a të barone, ose e bin zafiksat, pa problem. Që e zafiksat? Kusht do që mundët me sirë bucën? Berit të tëj edhe dy aparatat pa problem. Gjeti ku që janë prezentën e për shtëpit e banin. Po, pa problem. Mune mi pru këtu, pa problem, s'ka problem. Pra do të munduemi sot zavendësit të demonstranë. Sigurisht. Me aparatet fillestore të zjarëve, edhe me gasna, që sa më t'jem pregatitën për t'armën edhe t'kemi kujdes në këtëre rrasëve. Po, mëni me prëmë të, pa problem. Qështu në shta guzojmë, qështu jetan me demonstrua. Po. Falim ndere që. Me që këthe në një atë... Edhe këtu janë aparatet, a? Këtu janë aparatet për shuarin e zjarëve fillestore. Mi po të se shumë këtë jetan. Kujdes. Njëtër, a ki shkrep sa... Jas, nuk e pidon. Largoj aparatet, si ta. Që? Lili ta spjegon, herë tani... Vishë më znaj kalë s'kjenu. Le të spjegon, herë tani... Po, pa problem. Shtë tamë, pa mu një me duha, ka kalë s'kjenu. Kje pra është një buce gazit. Branda është në bushër me propan butan. Kjo, zakonisht, dhe... Një periudhë kohore të shkurt, do t'i bëtë testi, do t'i shlijet në ujë dhe të shumë s'ka rrjedhe këtu. Në këtë vendin këtu pari, mund të këtë rrjedhe, kështu që do t'i eliminuat rrjedhe të gazit. Pra ndaj, shpesh nëse ka ndezi gabimisht edhe lirot që presjoni këtu. Thash e demonstroj që ishme shumë këtë zjarë. Ta është jasë të bërë shurja këtë zjarë. Frikë nuk do të keni, do të jeni stabil dhe të përqëndruar. Shqeqani. Në afron lishin kështu, këtë forë, edhe... Bravo, do e të gjithje për e të ujë. E bërë të sërë. Kështu pranë këtë njërë bërë shurja e bojtës e gazit. Nëse gjithë në të brenda në një zjarë ku e ka kaplu zjarën, atëherë do të thyrën zjarë fiksit, sepse ne i bëjmë fëtuhjen. Afruat nga të saj, sepse mund të ketë qëndruar një kutë të gjallë të zjarë dhe të shpërthej. Momentin që shpërthej, atëherë domi është shumë i malë. I thërallë si në zja fiksit. Ta është përspikojnë për aparatet. Në kemi dy aparate. Êshtë aparati me plohër dhe aparati me CO2. Këtu aparate janë për shurin e zjarëve fillestore. Aparati me plohër, brenda ka bikarbonat natriumi ose bikarbonat kaliumi. Para se të përdorët kjo aparat, kjo e ka një tikjet këtu. E ka tikjetën kontroluse edhe ullzuse. Tikjeta ullzuse të regojnë si të përdorët, edhe ku përdorët. Këtu i ka me numra, me shkronja. E ka shkronjën A, B, C dhe shenjë për tension elektrik. Kjo përdorët në materjet e ngorta, që është druri, letra dhe pambuku, materjet e lëngta, benzini, nafti, dhe materjet e gaz ta metoni, proponi, butoni, etoni, dhe acetilini, edhe në elektrik. Dhe mund që kjo të regon në cilat vend e përdojrët. Para se të përdojrët aparatin e plorë, se pori tundë, në mënyrë që plori të denë më lëshëm, kjo është nën presion,
largohet tuku prej këtu. Hiqet siguresa, kërkoni siguresë, hiqet siguresa dhe shtypet. E mund në drejtim të zjarrit dhe shtypet këtë furrë, edhe distanca do të jetë prej 1 metrave deri në 3 metra. Prej vendit ku është zjarri. Zakonisht për zjarre fillestare. Momentet që e përdorin në vendet të mbyllura, do të largoni sa më parë se pasi të përdorni se mbushet vendi me plorë. Dhe është i dëmshëm për organet e frymorrës. Bravo, doktor Lidhje, faleminderit shumë. Këtë jetë drejton? Ky është aparat me dioksid karboni, me CO2. Ky përdoret zakonisht për zjarre fillestare, por shumë i domosdoshëm për tension elektrik. Ky është njëjtë parim në koma këtë, e ka hiqë siguresa, shtypet dhe thejet në detenci zjarët. Këtu është temperatura minus 78 gradë. Është i damshëm për likur, për arsyrë se mund të shkaktoj djegje, por është shumë efikas për rrymë elektrike. Përdor në rrymë elektrike dhe është shumë përdoresh. Në siguresa mund të përdoresh apet. Dërsa këtë aparat, nëse përdor një herë, mund të përdoresh pa rimbush. Për arsyrë se del i tërë presioni del jashtë dhe nuk ka efikasitet dhe shuarin e zjarëve. A ky po, ky me dioksid karboni e përdor, prap nëse do me përdor e vendos siguresën këtu edhe përdor sa të ka nevojë. Bravo, do të gjitë për e turës. Këtë, kësha pos dëshirë, po për sëllëtë se do të apës edhe për diçka tjetër, komandant. Dhe me thonë, kemi rast edhe për shemëll kur ka rastit thyrjes, teshtrave, ose kur ka gjakderi, ose kur ka infarkt njeri. Na bisedu më herët, nderuar, zjarfisa diçka që është e mundur, edhe që kanë, se duke mi falendru edhe Ministrinë e Bunë Branshme, që kemi agencionin, e kemi edhe shkollën vështri që na e krymë gjitha trajnimet. Shumis e zjarfisa kanë kalun apo trajnimet ndryshme. Sigurisht. Si ndim parë, si zjarë fillestare, e shumë procedura tjera. Kështu që besoj që jetoni prapë, do të ketë kohë, do të ketë mundësi, në elaboroj diçka ndim parë. Sigurisht. Jeta, me çka përshkujmë? A me infarkt të njeri, apo çfarë pi shpjegojmë? Zakonisht kemi të rënduar në për vende të ndryshme, do të bëhet sigurimi dhe shqyrtimi i vendit të ngjarjes. Me këtë kuptojmë që të jesh i sigurt ti që jam ndimin e parë, të kesh një uri dhe të jesh i sigurt është i sigurt pacienti aty ku është i lënduar ose është pa pozë dhe pa frymorrje. Zakonisht këtu është triazhi. Triazhi ne kuptojmë që do të thotë ku të intervenohet më parë. Sepse ka njerëz që kemi lëndime me thyrje të eshtrave, ai kërkon ndihmë më shumë se ai tjetër që s'ka vedi. Kështu që duhet të dihet cilët persona kanë përparësi para atij që është më pak i lënduar. Triazhi rradhit në këtë formë janë personat që janë direkt krasnuar me jetën. Për shembull kemi kur pacienti është në flok apo në ujë, këta kanë përparësi para thjerë, sepse është koha shumë e limituar për të reaguar më vonë. Pastaj vinë personat pa poshtë dhe pa frymorrje. Tani kemi gjakderët e mëdha, helmimet dhe thyrjet e eshtrave. Tash na mund të... Po si me reagu për shemën kur ka një njeri infarkt? A mundja me demonstru, a mundja me mor një zjarfeks me e këtu dhe me mor një zjarfeks të? Po, parë. Me shta spritan mu, dikush mu shtrinjë, që s'pahtën me po. A pjek një këtu, a thonë një mor një dikush. Jeta, me shta sprish pun me shtrinjë, dikon që të? Gjësime të të shmene. Më së të të vedezi së të bje për e mendë. Shtim. Ka mira nëse ka mësi me fokusu, po? Këto kemi një pacient i cili nuk leviz fare. Atëherë, detyrë primare jonja është që të vërtetojmë a është pavedije apo vetëm e shtrije. E thrasin zëtri, zëtri, këtë formë. Këj nuk leviz fare. Atëherë, afrojmë i afër, e kontrollojmë me vesh a ka frymorrje. Edhe e shqyqojmë gjoksin, a ka ngritje të gjoksit. Për të parë, a është pavedije apo si është puna tina. Me dy gishta e prejkim që të është arteria karotide. Arteria kryesore për të dëgjuar a ka pëllës. E dëgjuar nuk ka pëllës. E thrasin dimen e parë. Me telefon e thrasin një dyshin ose një nën katërshin. Pas taj derit vjen dima parë, në zëherë du të dëtojmë të bëjmë të mire për të jashmëtuar jetën, sepse zdo sekund është i damshën për këtë. Atëherë shkojmë me shtypje të gjoksit. Këtu është procesi këtë, po e ku bashkohen brinjët, prej këtu dy gisht mbi të vendosën duar drejt dhe shkojmë me shtypje. Duar të jenë të drejta,
dhe të bëjmë një të tretën e shtypjes së gjoksit. Në këtë formë. Deri 30 herë. Pastaj jaumi dy frymore shpëtuese. Këtë formë jaumi dy frymore shpëtuese edhe kthehemi prapë deri te shtypje të tjera. Kështu vazhdojmë derisa të vijë automjeti i dimës së parë. Kur vjen automjeti i dimës së parë, atëherë ja me atij dhe ata merren me personin e dënduar. Domthonë reanimimi kardiopulmonar është shumë efikas. Për arsye se brenda 3 minutave të parë thirrët edhe minutat e ardh. Për arsye se atëherë shumë është më lehtë të kthehet në jetë personi që ka pasur infarkt se pas 10 minutave tutje. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ku jeton? Ku jeton? Vazhdoj me Jack Dierdin. Kapet. Po. Me dashantën e ndihmës pashës. Me Jack Dierdin. Jo. Nëse një person ka Jack Dierdin, çdo herë duhet të shqyrtohet se pori në cilën vend është Jack Dierdin. Duhet të dallojmë sy, sepse Jack Dierdin mund të jenë arteriale, venoza dhe kapilare. Jack Dierdin arteriale jam kur gjaki është më i kurtë se nga vena dhe kapilar, për arsye se ka oksigen më shumë dhe del me anë të pompimit të zemrës. Sa artëro zemra, gjaki del me shtypje, me presion. Momenti që ka gjakderi arteriale është shumë e mirë, për arsye se do të bëjmë shtypje direkte. Shtypja direkte bëhet më në vendin me merë mirë t'i fashë dhe më në vendin kur është gjakderja, deri sa të vijë ndihma e parë. Nësa gjakderit nga venës dhe nga kapilar, gjakderit nga venat janë del gjakin një trajshën dhe është pak më i lehtë se gjakderit arteriale për të menaxhuar. Nësa gjakderit kapilar janë kur ka gërvishit e vogla, është ndalet vetë, nuk është e rrezikshëm. Kështu që zakonisht gjakderit i ndalin me shtypje direkte në vendin ku buron gjaki, ku del gjaki. Është zgjidhja më e mirë për të dhënë në ndihmë së parë. Po, jeta, po si më veplu për shembull kur njeriu e ka një trup të ujë, domethënë që ka ngulfati, ka mbet diçka në fytyrë, zakonisht fëmijë jetë. Zakonisht personat me ngulfati e kapin fytyrën, është një peshër që ai smuret me të fult, po e ka fytyrën, se është ka tregon përmes siktit të durrëve që duhet të menaxhohet ai rast se është rast shumë i rëndë. Në momentin që ka ngulfati, i den mbrapa, unë jam i mësuar për të dhënë ndihmën e parë dhe i den mbrapa. Kukën zakonisht e mund pak ma unë është, sepse mund të thyje këmë këtyre me konkretit se ka siklet malë. Këto është kërdiza, dy në mjetë tisë dhe procesën si pojkë, vendosën të duar që shtu këtë formë, shqyqane, edhe bërë shtypja po është lartë 5 herë. Këtë formë. A përshë, i e këtër ojërin përmeqit për mes gullit. Edhe e hu atë gjërë që ka mbejtë bëranat në... Fëtë, po. A këptu, 5 herë shkodë, këtë formë, qërë? Këtë formë? 2, 3, koda... 5, edhe kësira o mire jo. Deri sa të... Bravo, do t'gjeshës... Dhe më thonë, kjo është, do të fitë dhe njërë për jeturë, më thonë. Jetar, po? Dhe isha të rëgoj edhe për helmimet. Po, sigurë. Dhe zakonisht gjatë zjarëve, liruan edhe gazrat të ndëshëm, për shemë së është dioksidi karbonit dhe monoksidi karbonit. Në një ambient mbyllur sidomos kur ka dioksid karboni, vetëm 21% e dioksidit të karbonit mund të shkaktojë vdekje. Domthonë nëse 21% ky ambient ka dioksid karboni, nuk më vdek njëri. Ndërsa monoksidi karbonit është shumë helmues, vetëm 1-3% mund të shkaktojë alibanuese deri në vdekje. E si më zbulu? Cili është dioksidi, cili është monoksidi? Dioksidi karbonit lirohet kur ka zjarr dhe flok, ndërsa monoksidi karbonit lirohet kur nuk ka zjarë, po ka vetëm dizet ndër veti. Materia dhe liron vetëm tëm. Aja është monoksidi karbonit. Monoksidi karbonit lidhët e pengon edhe hemoglobinën për me qarkullu oksigenin në gjak, sepse më par lidhët hemoglobina me monoksidin e karbonit se me oksigenin. Kështu që personat me telmume monoksidi karboni e kanë shumë rëzik edhe me përballu. Edhe për balu, sigurisht. Bravo, dhe atër gjitë. Falim dhe shumë jetër. Po, qka me buk ta që i kanë thyri në trup, për shumë? Persona që kanë thyri në trup, ata zakonisht do të mobilizohen, do të vendosen në një dras, nëse ka gjymëtyrë të thyri, do të vendosen në një dras, dhe mos të bëjmë levize, sepse gjdo levize ati mund të shaktoj dëme shumë se me tentu me menagjumën pa mjekën prezentat. Falim dhe. Komandër,
Po të thamë komandë, komandant. Po, orna. Ka për shembull raste kur ju ka raste po juve zakonisht i thirrin se ju keni bashkëpunim të mirë me policinë e Kosovës, ju jeni të parë që ju thrasin kur keni aksident apo? Po, po. A mësh mendon ai rast specifik sonte që unë se kemi shpëtuar një rast specifik a kemi plot se nuk është mirë, por mend se ka raste me fatalitete që kena po. Ke pas një rast për shembull kur ke intervenuar edhe ke pas një familjar tonë aty fatkeqësisht? Fatkeqësisht deri më tani familjar ju po shoh koleg që kum ju. Po. A më shme ndonë e rast të daj kolegu të se daj shoku që ke pos? Endoj, me qenë se është pa kesh se kena pos një për një jetorit në aksident që unë e familjës të ishë prej ngushtullime sinqerta, me kalimin e kohë se kena di që unë një për jetorit, nuk kena guzu me thirë në telefon, ka qenë një aksident janot me fatalitet, tre vetë kanë humbi jetë në vendgjarës. Ku ka ndohë kjo në autostradë? Kjo ka ndohë në autostradë, në dikun nërbabush ka ferizaj, ka qenë realisht një aksident shumë rëndë. Dhe ke morë pjesë vetë? Unë kam qenë vetë pjesë me kolegë, po gjithmonë gjatë rrugës komunikimi, për mëna na aty në kamion e kemi një dhomë e biseda. Shoferi vëzdit një qetë, nga dalshme, duke konsultu edhe tu pregadit për svita që na presim. Mos frigumit, pregadit mi për svita që na presim, se shka mos me po. Edhe realisht, na i dim që shenë aksidentës, du me përmen këto se shumë e familjari... Ajo ka dosh me prej veturën? Shumë e po. Vetura prejët, zakonisht, kur janë të mbyllë prejët, aty ku kena mujtë me intervenu, shumë njerëz janë sot edhe gjallë. E vërtit. Falë punë dhe angazhimi tonë që kemi njërë profesionali kemi nxjerrën. Për me posë sa janë sukses shumë zjarfiksa tonë, këtë dhe me thonë me argumentujeme me faktin se njëri prej tyre, dhe me thonë fatkesisht para disa jove, është Sefadin Osmonaj nga Klinja nëse zgaboj, ka ndru jetë në vendin e punës, ka qenë zjarfiks. Shumë e vërtet. Kisha dosh një shpengushtim me familjes sa gjithë zjarfiksa të Kosovës. Unë më ndem personal me çfarë është zjarfiks Fezaj, familjes si ti shpengushtime, realisht puna jo që është ashtu më herët të specifike në këto temperaturat e larta, mujmë edhe na me mbet aty, mi po nganjëherë do të pasjetë. Do të mos e cili prej uve keni mujt me qen. Po, se fat në smorin këtë rast. Shumë e vërtet. Pra që është edhe zaven se bisedoj, gjithë shka po lidhët rrëth jetës edhe punës angazhimit. Do me thonë se zjarfikset zdo kun aty ku jemi, jemi të pjesë përbashkët, të jetës tonë përbashkët. Sigur. Që përmeni kjo ushqimi që ku kemi edhe këngëtarët, realisht restorantat, shumë njëri kur të jetë në fytë ushqimi, i shkon në banjo, nuk është mirë me shku në banjo. Mi pa metoda që e tha zëmën që është metoda e përfeuar, që zdo kush për juve nëse shef vepra edhe e liran. Bravo, do në vidjo, sigurisht. Jeta, kemi raste e ndërëm kur realisht kemi edhe djegje trupit. Si me vepru në atë raste, për shembull? Ka djegje trauma? Zakonisht djegje ndodhin në tri shkollë. Shtresa e parë e lëkurës kur djegët është kur djegët epiderma, shtresa e dytë epiderma dhe derma dhe shtresa e tretë epiderma, derma dhe endoderma. Gjatë djegjes së shkollës së parë epidermës dhe gjatë shkollës së dytë dermës mund të përdorim ujë. Ujë, sepse uji nuk e lën ndalë dhimbtën dhe nuk e lën përhapjen e djegës së lëkurës. Dërsa gjatë shkollës së tretë mund të shihen edhe indet, është djegje e thellë, nuk bën të përdoret ujë, por vetëm të mbulohet me një batanie ose me diçka që shkaqëllon aty, derisa të transportohet nëpër emergjencat nëpër qytetin se cilë kujeta. Domethënë këtu janë po, si me vepru. Shkollën e parë, dytën është efikas ujë. Po e kanë ndodhur për shembull raste, ajo keni pasur një rast për shembull me kafsh, me shpëtu. Për shembull keni një rast shumë interesant. Keni nxjerrë një lu prej diku në komandant? Unë realisht nxjerrjen e kafshëve prej një pusi, më shumë e kam lexuar teori se në praktik. Dhe njëherë ka ndodhur një rast, jam interesuar me një ekip, a të shkojmë në ngjarjes. Edhe realisht e kena nxjerrë një kafshë diku. Sigurisht do të na jepni se po ndërpres video që me posa me video. Kena me posa edhe video që unë shtaj është moti ku ka qenë ajo, e kam përdorur çat metodë ku po sukses. Do të thon përmes ujit e kam mush pusin me ujë edhe kafsha ka dalë nalt. Pak me punë të vogla kemi pas sukses. Bollshëm. Po patjetër. Jeton aty ti në rast? Rast e kem shumë ta me kafsh. Kemi hequr shumë shpesh edhe mocën e përdrënjës, sepse moca ka hyrë në drënjë dhe na kanë thirrur neve për të hequr, sepse kanë ditë të tëra aty. Zjarfiksat përgjithësi kanë bërë shumë punë të ndryshme, edhe bëjnë prapë. Është një ndër institucionet që ka punët më të ndryshme për gjitha institucioneve, kështu që na kanë thirrur për shumë lloje ndryshme të kafshëve, qenë, karon, grup,
motën, lesë, dhe shumë shumë tjera, por kjo është punë e juna, s'ka t'i bëjmë. E këmë bëllë në rast dikun me breshtë, e këni nësë zga bëjë, që është kallë këtë molë, e ju e këni dhonë ujë breshtës. Realisht, që e video, po të ishtë në ndikur shtetë evropionë e sadre, do të kishtë me qenë jashtëzakonisht një video sensibilizos, sepse ti tërheqësh kohësh nga të, organizmat, shpenzat e ti largësh nga zjarë, ti freskësh me ujë, me të vërtetë është dishtë një kënikajsi e jashtëzakonshme. E realisht e video, zdo kështë do të shef. A ka posë, dhe me thonë, shumë fatkeci e shumë humbjet kohëshve në këtë zjarën prevolë që ka ndu? Nuk këna mëjtë me po kohësh aty, se mesiuri kanë mëjtë më strehu, se një këmi po breshka që nuk mund me lëviz me shpicit ma dhe shumë mikroorganizma gjallesa të dërshme realisht se dizën me në nxarjes. A ko në e rast interesant që kime ndoti me publikën? Që mo? Tët, e heqë. Një nxarjë. Mune? Hej, hej. E muzika. Qitu në autoparlant është? Hej, sa drejtë që ako, dishka së... A ko më zirë, komandant? Hej, djave, mos ka së drejtë, dishka ne kam verëm shetë. A ko më zirë, jo, jo, se kam verëm shetë, jo. Ja? Jo, nësë shka verë, jo, në gjithë. A ko më zirë me intervenu, jese? Po, po. Jave, që në bëgjarë, man. Që këta? Pasi në dronë. Ej, që që e gjallë? Sadri, e që ta nevoni diçka? Jo, da, se kom po. Mo e gjallë kërë. A më nëshë për kamerën gjallë, për në këtë avallohë? Po, gjallë. Bravo, do ato kiti e për. Komandant? Mo. Nërë që e gjallë. Nëllë shtu, nëllë. Ja, mo. A nëllë, po vesh nëllë shtu. Ani që atë e mojë. A ki mu si dy fjallë me? Komandant? Unë e po flasë, unë nuk e gjithë, në shkon ka ndua mas pari këto, ka njerë këtë gjarëpën. Shkon, këtë gjarëpën. Me sigurisht se na, zakonisht harruva më të kalzu une me kamermonat e me, dolë mi gjirëve me në teren. Po? Ka posë shonës në ashtë të nga një, ose piqan të si ju. Se fa i e të unë, dhe më thonë. Unë rrani e gjarëpën e, nuk e kanë këtë gjarëfjet, këtë guzim që e bojnë. Edhe po shi e që është gjarëpën e i fushës, dhe nuk e kanë edhe kjesë djarëfikjat këtë gudzim që e bojnë, po realisht ndërto egzistojnë disa persona që menagjojnë me këto djarëpnej, i nëzjerin nga kuzhinat e ndryshme, e merë që e natyrë, mështë bojnë pak shumë. Falemderit, do atë kiti e para gurë, falemderit shumë. Ma vonë të ta shumë, ma pushtë. Valaj, unë e pak këfë stresuva. Unë e i ka këtë të burë, ju e stresuva. Unë e thashtë në shu di shka pas si pa i kokaj punit. Shëherë i nëzojmë këto, i lirojmë në natyrë, unë për vetin nuk kam frikë nga tyre, gjithëherë jam i gatshëm për qytetarët për të rastrim për gjatë vrejtë. Po e për demonstrujmë që i lirojmë në natyrë. Asë që ma këtë s'ka mu hitë me më qenë. I ku më jesruhur zemër ti në zare, në cilën dërëson të trokër. E zemëra i me undalë, kur me tjetrin të kam të akup, osë pas ke pas mëj tjetër djallë, i fundit e kam kuptu. E zemëra nuk bushon, unë për ty me lotë po qaj, se gjithmon do jetë gjithmon, vuaj në kanë që s'kam parë. Eve e buku, eve të ranzarem, asë gjëmaket s'ka mu hitë me më qenë. E ku më jesruhur zemër ti në zare, me cilën dërëson të troket. E zemëra i me undalë, kur me tjetrin të kam takur,
pas ke pas muj tjetër djallë, i fundit e kam kuptu, e zemra nuk pushon, unë për ty me lot po qaj, se gjithmon do jetë gjithmon, vuajna ta që s'kam baj. Ke pas mëj tjetër djallë, i fundit e kam kuptu, e zemra nuk pushon, unë për ty me lot po qaj, se gjithmon do jetë gjithmon, vuajna ta që s'kam pa. Bravo, bravo, parim tjere qëmë gjantë. Komandant. Urna. Jo, as kallë zjarmë në aera, ndon me kallë zjarmë juva ju, zjarë fiksa. Edhe na jemi njerëz, si kështë të tartë, po gjithmonë kujdesi, edhe na bojmë piknike. Po, a bani piknike për shambot? Po, po gjithmonë. Sonë të jam këmble, ka një cë flinjë me e tu, nëse thashtë flinja së qitë jo? Masat e sigurisë. Pa qitë një flinja ju, ju? Po, mërë qështë qesmi. Për me? Po, pa tjetër. Unë thashtë në qitë në zonë të që, thashtë ka një cë Thash nështë ajo zguzeni me kohë zjarë, flinja. Thash ma herët na, edhe na bojmë piknike me familjit e tu, na po gjithmonë ofrë një burimi të ujtë. Spesa kështu djeksa hani ajo? Aty, pa thamën e jo, disa pikolikëve nështë edhe po. Jetër? Po, po. Ne zjarë edhe kohë me edhe në rast të... Shobë umë? Ja, që ti me përshurë me zërë. Ja me që ta spëtut, mi vëlla. Ja që të zonë? Ja. A i ke e rëzikë shumë e që kjo, vëlla. Kjo plastikë. Ta është me dojë që të dojë që da i ka që një plastikës, po... Ja, la i se koni plastikës, rajtë. Ja, la i s'ke. Ki të safta, që? Po, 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 po. Jetan? Neve kanë herë mund me dhe zjarë dhe përmëshurë një zjarë tjetër. Për asyje se është më letë të menagjuhet, nëse është një zjarë që është problem me ndonjë, atëhere ndezmi nga një zjarë që të takuhet zjarë me zjarë dhe të përshuhen më letë. Pa keni një mesaj me që jemi minutat e fundit e misionit për këta, dhe më thonë, se si, dhe më thonë, realisht me pos kujdes për energji elektrike, mësmin, kallë, fushat, molët, komandant? Për në kone e fundit edhe Ministri i Bujqësisë ka dalë një rekomandim, gjitha të që për i dhezi këto hamullore ase, do të largonën nga subvencionet. Realisht do bujkë, që është bujkë primar edhe edukativ, aja ditë se qëfar do më i bandë dhe tokës. Për çka nëse për shambull një njeri i thjesht e kodin zjarë, ma kodë dënem për ta, komandant, normalisht dhe me posë? Realisht dënimet eksistojnë, me leqë ndalonë gjithë shka mirë, po nga njëherë edhe është problem edhe mi zonë edhe në vepër, sepse zjarë me sekunda dhezi dhe më Realisht ka rase që kena pasi edhe janë hetuesi e sipër, shpresim që këtë venë dhe këto qytetarë më vedisun, mos me dhe zjarë, e redim që edhe zjarët duhen befasishëm nga njerë, padashe. Sigurisht. Mirë po padashe, realisht ato dhe falen, mirë po me dhe zjarën me dashe në ambjent të hapër, realisht të vjepër penale. Jetan me ujë, dhe ishtë ta më të tonë ku furnizuni? Ne kemi dy puse në objektin tënë dhe... Për shumicën e zjarëve më jaftojnë atë dipuse. Kemi edhe komuna në ka ndimuar edhe me hapin e disa hidrantëve në për lagjët të ndryshme edhe në për shatra, shto që nuk kemi farë problem për... Po për shamu se shumë pak falem, me që jemi minutat e fundë, shumë pak falem për kushtet e juve, komandant. E po që ju s'desht me fullë, realisht se më shme e gjithë fojnë kërkuj, po... është një breng, jo vetëm me komunës Ferizajt, po e tërë Kosovës. Sigurisht. Se e përket resursit njëzore, në gjitha njësit, unë thashe dhe më Feriza, jemi 25 zjarë fiksa profesional, kemi një shëqatë që në asistan, mi po shëqatë është për zjarë fushore malore. Mundumi me mbulu mirë, po resursit njëzore dhe ato mjetë janë të stërvjetruara. Në shërbimin tonë zjarë fikse kemi ato mjetë në diku vitit 1976, një Mercedes i vjetër. Kerë materie kemi vitit në 2015. Paramendoj gjithëmër me riparime, me mund, me sakrifisa, me gjithë shka. Unë përtregoj drejtë, shtetit duhet më nalë njerë se shka u bobollë, është bobollë. Sigurisht. Ja si vjetë e kam po, mos as zjarët kanë qenë një më kurë. Me zjafisa dhe me policinë. Një ditë bëndë vënë, do të shpronë gjithë, mi po gjithë ato që janë përgjesë, për këtë shërbim.
të ofrojnë dhe atë shërbimin zjarfiks, ne rregullojnë statusin, të mirën me punët e tona, ne paguajnë ato punë zjarfiksa që i meritojnë. Që janë saktume me legjë. Jo, na nuk lypim diçka ekstra. Realisht jemi larguar nga pjesa e rrezikshmërisë, nuk kemi kurfa përgjigje çka do të ndodhë me neve. Çfarë fjalë që thotë ti kur boll, kur boll, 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 boll është e vërtetë, por asisë unë mendoj që shumica e njerëzve zjarfiksa që e bojnë, domthonë punën që e bojnë në mënyrë vullnetore, por asisë shumica e punës që e bojnë ata rrezikshmërinë, ajo nuk i paguhet burr, po veç e bojnë domthonë me ndonjë ndihmë shtetore dhe që janë shtetorë të Republikës Kosovës. Domthonë thashë më herët, asnjëherë nuk mendon kur të bëhet një zjarr sa e ki pagun ai ushqim as i ushqim. Po vëmendin e ki se qysh me shpëtu, se na kena kalu në për sakrificat ndryshme. Rarish kena gjitho njërës të kollën zjarëm, para me ndryshme me qenë. E na jopë me gjithë maksimumëve, jo vetëm zjarëfisat ferizojt, po kudën Kosovë, nga mishë dhe shpirët e se i njëvë gjitha, unë i falenderoj për angazhimin e tyre maksimal që jopën dhe qytetarëve. Kështet, dhe kjo vend, nëse i ka dikujna bërgj, i ka vetëm shërbimin zjarëfiks në nivel vendu i gjithë kundër Kosovë. Sepse na punojmë jashtë orarit me orën ngarkuara. Nuk paguemi një dy vjet e fundit të ri, mi pagu nga qeveria, janë ndalu, rrezikshmëria u ndalu, shumë vite qeveria na ka bosh. Mirë, por na e kemi po i falmi ato, të vazhdojmë më tutje, të rregullojmë me status, furnizojmë me mjete dhe pajisje, si menaxher. Nëse si ka i e vendi nëse... për shembull çum protest zjarfiksa çuar simptor çu. Frika më e madhe din edhe të gjitha ato komandonët që menaxhoj frika më e madhe është kur ski resurse njerëzore edhe nuk i automjete. Absolutisht. Me çka më shkubu? Në këto temperaturat e larta kur bën gjithë apel për mbrojt nga temperaturat, na duhet të përgatit për sfidat që na presin. E realisht sfidat i kanë bërë gjithë qytetarët, zgjarrit kanë qenë me promosa të mëdha, 200 intervenime brenda muajit, ka mundësi që zjarfiqet, jo ka mundësi, por ka qenë e vërtet. Mëngjesi kanë shku, ushqimin me detyruar me blerje së realisht ushqimin s'ne paguën kush, detyruar me mënyra të ndryshme që është më afru shumë zjarr, edhe me këto procedura. Gjithmonë veç me rrit mirat materiale të qytetarët, mirë po ju bëj apel gjithë aty në Zervanjeve. Ndalën era për gjithmonë, mani se e shkatrua më këtë vend, e prishmë ambientin, po i mund qofë dhe zjarfiksat. Gjitha? Problemi më i madh i zjarfiksëve është të zgjidhet statusi. Në momentet që kemi statusin pas zgjedhur, ne kemi vazhdimësi probleme. Statusi do me thonë e që nuk dihet halo me kojin. A jemi me Ministri të Punët të Mërëshme, apo jemi me komunë. Sepse pagat i qëtë komuna, dërsa dokumentat i kemi në Ministri të Punët të Mërëshme, kryesisht në Agjencionin e Menaxhimit të Emergjencave. Kështu që pa zgjedhur statusi, ne nuk mund të bëjmë asgjë. Të dim një herë për gjithmonë të kujt i drejtohemi ne. E vërtet. Kemi një numër të vogël të zjarfiksëve në tërë Kosovën. Me këta zjarfiksë është shumë shumë e vështirë të përballojmë gjatë këto intervenime që kemi pasur sidomos kësaj vere. E vërtet. Komuna Ferizajt, mos i pas zjarfiksë sezonal, e kemi pasur shumë të vështirë të me përballu. Për arsye se kemi 4 deri 5 zjarfiksë në një ndrem. A vetëm një intervenim do të marrë pjesë 4 plus një zjarfiks. Ndërsa po ndodhin dy intervenime, një tek ku ne nuk kemi zjarfiks. Mos ishin zjarfiks sezonal. Ne zgjidhim çfarë do të bënim. Do mund ko zjarfiksa sezonale, ata nuk punojnë, po punojnë vetë sezon. Por, jo, i marrim këto me kontratë. Vazhdojmë me kontratë, një vjeçore, një vjeçore. Është ndihmë shumë e madhe për ne, shumë ndihmë e madhe. Këta ka rrezikuar edhe veten e tyre sepse këta janë vetëm për zjarre fushore malore. Këta na kanë ndihmuar çdo kohë. Mos ishin këta na zgjidh çfarë do të bënim, vetëm me po për ujë, për ujë harru me cek në, a keni pas në rast me ujë për shembull që keni nxjerr nga uji në kush që ka pas në fatkeqësi në ujë, për shembull ka keni pas një rast tjetër? Një toni ka pas në rast. Po, kemi pas dy raste. Dy fëmijë, një me sa duket ka qenë 16 vjeçor dhe një 14 vjeçor. Viktimat nga uji mu më kanë dukur prej më të vështirëve. Është pak më rani pas se tjera viktima. A kanë vdekur ata, kanë arritur në shpital? Kanë vdekur. Ku kanë ndodhur rasti? Njëri në fshatin Greme, ndërsa tjetër në fshatin Zlatar. Ka rënë në një pusit me një banor apo kështu? Jo, fshatin Zlatar ka qenë një pusit, pus i mall i hapur me bager, edhe është mbledhur ujë. Në grupë ujë. Po, ka qenë një thellësi e madhe, edhe kanë hirë 3000 për mola, edhe njëri për pasoj ka ndërruar jetë. Nuk ka mundur të dalë. Në rasti tjetër? Rasti tjetër ka qenë në fshatin Greme. Aty ka qenë një farë rregullumë diçka një farë grupe me beton dhe nuk di trasi si ka ndodhur, si ka mund në hija aty, por kur kemi shkuar na vetë ka qenë fundosur në fund të ujit dhe ka qenë i vdekur. Unë kisha falendëruar shumë që keni gjetë ku e sonte mendo me neve se unë e di që domethënë ju keni lënë diçka kesh për me orë të na.
Unë ju falenderoj shumë që keni gjetë ku në mundësit me qenë sonë të prezent. Komandant, falenderoj shumë, vjetan, falenderoj shumë. Shumë falenderit të nderuar. Është klasi e junja. Për fundë nëse keni ne mesaj. Po mesaj gjive që emisioni ke kretë mesaj vete. Falenderoj se gjithë ato brenga që patëm dhe pak i shpallosëm këto. Kur njëri shpallosë dishka vjetit edhe ndjetë më e relaksum. E vërtit. Ndjetë pak më vëmë se dikush po të merë për basë, po të ndëgjoni gazetar, po të ndëgjoni këngëtar, po të ndëgjoni opinioni. Kështu që edhe kjo emisioni sotit ka qenë një emision edukativ, që realisht mi vedisu njërës më na fundima. Më shpesim që gjitha ta që e kam po të pak të një mësu me disa dhe më thonë sfida që si me përbol gjatë jetës, për shumë me fatkisin, me infortin, me gjitha ta që i spikoj e tune, po edhe ju, komandant. Unë këte institucionet tune, që të merë sërëzëshmeni, ta kryu një herë për gjithmonë punën tune. Dhe i kësha lukë qytetarët të mos ndezin zjarë. Sepse edhe po shkatrojnë natyren, edhe po e rizikojnë të mirat materialit të njëzve. Sigurisht. Dorë të gjithje, falimderit shumë. Komandant, falimderit shumë. Falimderit për juve, falimderit shumë. Falimderit. Falimderit Gens. Falimderit gjithë juve që ishit pranishëm zjafiksa ferizojt dorë të gjithje dhe për vejti. Për fund jalon me mbyllë Gensit me një kongë dhe falimderit shumë. Shumë falimderit. Teva, o prej gurbetit, vashën time, shkova të takon. Më tha, nana, e sa i djalloj i shkete, ajo nuse, tjetër vis po shkon. Vashën time që po vinë me ma Të qenga të shokut të jetës që patam Për të cili do të janë zjarë E nusën s'dua të takoj Kam frikë lotët më të razojnë E ndroj në për qafim S'po duron ky shpirtim Di që flakon shpirtim U shemban në dur pajrakun Zemrësia helmoj gjaku Drazoj vasha me shokun ti Zmeti tjetër veç rakia Veç rakia, o mikuri Nusën zdua të atakoj Kam frikë lotët më të razojnë E ndroj në për qafim S'po duron ky shpirtim Di që u flako shpirtim E ku shemban në dorë pajrakun Zemrësia helmoj gjakun Razdoj vasha me shokun ti Zbeti tjetër veç rakia O miku im